Erdha mi a bo një video diasporës, po ma kishin zonin Benonën një kojsha. Po thujnë si ti për video. Ky, këshy, e pas ka bloku kejt. A protestë është u jem, ke bon këto, a shumë puna. E ka ke ula? E pse mos më ul? Pushimi erdh. Po di cilët më janë nis. Pushoj pak nështë ta kur qohë. Di cilët më janë nis. Dhe që jemi bukllu. Qa kemi u bo këty të në të kera, vë burr. Lujt, o vëlla. Krejt thushtit, krejt kerrat prishën në korrekën në kusht. Bjerë një dhe ma herët, të se pret një ditën e fundit se plasa, vëlla. Shka kanë këta? Këta, Ai pori ka pas problem me njerëz. Ky shoku yt, ky s'ka problem të madh, ky veç ka me ndru velosh. Po, këta s'prishën, e dim këta se kjo. Hec këtu, hec këtu, hec, hec, hec. Shka? Hec këtu. A, leve se mirë, no? Hec këtu. Hec këtu. I kono që ky? Që ky motor? Ama ja u dijen se i kono? Ja, ky i BMW-s. Apo? Po. Apo prishkën a? A, va, va, veç brutal të. Të i vazhdu. Ky tjetri, Audi, ky kur hi ke në kthesë edhe i ke gazë. Dhe qysh i shkoj ke E ke rregullu edhe këto, ha? Edhe ky u kry, edhe ky u kry, ky ka pas problem me zinxhirin. Ai tjetri e rrjedh ulën. Që ky është në rregull, 4400 kush do me blet diesel. Po vëlloj, 2014-ës. Ky e rrjedh ulën. Ky i ka rënë një gjam ke guri. Si ne ka gjami ke guri, që to, pas se ka të gjami e ka të pun, ky tham të rrjedh ulën, ky zinxhirin, ky ka blet të aksidentum, tu i hec, është në parking i ka dal rrypi, i ka bon ventilet kështu se kur më kështu që shuplak në qafë. Sikur me prek me ujë të ftohtë. Po I ka shtramu ventilet, edhe një gjasht janë që atje, po Ma mirë mos t'i këshyrëm ata. Gjomna për dikush një garazh, vjet 300-400 metra katror, e mojt mirë. Ula bet, Ula bet, e s'ka të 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 është, a? Imuniteti në zero. S'ka si kom janë esë. Hajtë se kime shku për në pushem dimnit, mës tanim. Qysh me shku në prishtë. A, dimni. E, dimnit se ki qare bashku. Ej, shu kem sheja derën hecë, se për ndryshe ti me shku në pushim ju. Që thash të kur që rrugë në punë ka të në numër natës për fatit akshamit. E gojë edhe qikët që kënëshim. Hajde mi shojnë në atë për fatit akshamit, që e në e Aj, zot e ma. Unë e veç erdha pak më të po, thash type me pina i kofe, po heci. S'te ka rënë kofe këtu. Nuk konë se ti s'foli më në video, po ta keshin zonë. A, ma nin fort se. Hajt, kalon i mirë.